Antena Nord Televizion ka qenë në pikën turistike të Thethit, vend në të cilën kishin kaluar natën turistët çek para se të vriteshin. Kjo është bujtina e Gjergj Harusha, në oborrin e së cilës kishin ngritur çadrën e tyre për të kaluar natën. I zoti shtëpisë rrëfen zemërimin e tij, jo vetëm me vrasësin, por edhe me median dhe opinionin publik, që sipas tij, pa patur informacionin e duhur, abuzoi me keqdashje, duke përbaltur imazhin e këtyre zonave. Në përgjithësi, çekët në zonë turistike Thethit kanë një simpati, kanë një knasësi kur vinë, në thëfë s'ka në asë një fatkesi, jënë qek, por në asë një shtetë të dvotës. Kanë fjetë edhe në këtu në shpindi, me ndëmanë, kam tim. Asë që pjësim, se që dretim një të shkuve, vizitorës sepse janë të lirë, ku do? Zonë turistike Thethit nuk ka në asë të plaçkitet, asë një palë gjyslu këti mërën një vizitorit, që vitet në ngletet dhe imësot, asë në kohë nemonizmit. Bile për kohën razi, ne i stërhojmë edhe pa pare. Edhe këtë qifti që ka fjetë të kun pa asni lek, në kamping, pa pare. Neset e mjes, njërë shumë mirë të edukuam, ka në orën dark, neset në orën tëtë janë njësë, vjenë në dorën e shtetit shqiptarë, jëtë katilit. Pa i katilit që e ka lëqu shtetit nga burgu. Këna një i pakinë si të malë dhe ashtë i përullje si bujari e gjithë zonës dugazinit. Edhe me çantirë shalës. Ne bile kemi si traditë që ajë që të gasmon mikun, të ka burgjin. Po sot janë ligjët e shtetit, e futin burke lëqon esër me ban, atentate me ban, gafa. Dërsa Pëllumb Harusha, i biri të regon detajet të tjera në lidhje me turistët çek. Ka ora 7 e darkës ka në orë të shpia ime, edhe ishin një qefë shumë i mirë. Edhe kërkonin për të nejë camping, këtu, një natë. Edhe unë i stabilizova një venet të përpara shpijës dhe me thanë. Edhe në tim camping, ju sarova tualetet dhe zonat që kishin nevoj për veti. Dhe më kanë bërë një pytje për vizitën e Thethit, ja ku më shpjegu. Nuk më kanë kërku guid, as i gjanë bot. U kam të rëgu rrugën për më shku të kula nguimit. Mediatikisht u përmend disa herë fakti se kjo zonë nuk ka stacion policie. Realisht situata është ndryshe. Aty ekziston një stacion me një personel të përbërë nga 4 forca policie, një mjet foristrat dhe një motor me të cilin patrullojnë herë pas here në këtë zonë, ndërsa turistët e huaj dhe ato shqiptar janë ndier në vite dhe ndihen të sigurt në vizitat e tyre në këto treva. Njëri prej tyre është dekani i Fakultetit të Fizikës dhe Rekreacionit pranë Universitetit të Tiranës, i cili prej 4 vitesh sjell studentët e tij. Disa prej tyre takuan turistët çek disa orë para se të vriteshin. Jo, ne kemi 4 vjet, kjo është viti 4 që vim Theth, kështu që ne kur vim gjithmonë nga 140 deri në 170. Tu vim nga 9 ditë deri në 11-12 ditë sipas mundësive. Ta dy të rinjtë çek ne undruam, po shkonim tek Ujvara. Edhe gjithë grupi joni pa i njohi dhe komunikuam me ta, si ishin tej mase të dashur, shumë komunikues. Dhe komunikova vetë me ta në momentin që po shkonin. E përjetuam në mënyrë tragjike për shkak sepse i njoftëm personat dhe tjetra ishte sepse ajo që ndodhi pas, që ndoqim lajmet në pas kësaj ngjarje, me të vërtetë më vjen shumë keq që u anoncua edhe nga media në atë mënyrë. Gjithmonë një kosto ka sepse janë dy personat të vrarë dhe për më tepër janë turista dhe në vëndin ku unë po flasë nga Thethi tani dhe në vëndin ku pjesa me madhe turistëve që vinë janë çek. Dhe duhet të them në përmjet televizionit tuaj që situata në Theth është si që ka qenë për para, pavarësisht nga e që ka ndodhur 3-4 apo 5 km lërë Shkodrës. Realisht, turistët çek nuk mungojnë në këtë zonë gjatë ultimit tonë në pikat atraktive. Rastësisht takuam dhe disa turist çek, njëri për të cilëve shpjegoj arsyen se përse kishte zgjedhur Thethin në Shqipëri krahas vendeve të tjera. I'm from Czech Republic. First time in Theth. Third time in Albania. Jam nga Çekia. Është disa ta herë që kam ardhur në Shqipëri, por në Theth është hera e parë. Kur dëgjuam rastin e turistëve çek, menduam të shkojmë në Alpet e Rumanisë, por më pas morëm lajmin e mirë se autori u kap të shtunën. Da e erdhëm në Theth, është këndshëm këtu. Doftoj edhe miqtë e mi për ta vizituar. Ngjarja është padyshim e rëndë, e megjithatë, ajo nuk ka zbehur as pak madhështinë dhe mikpritjen e këtyre zonave.